Nga Arratia, Klodian Zoto, një prej bosve të inceneratorve që bashkë me Mirel Mërtirin kanë paguar rishfet për ish zëvëndës kryeministrin Arben Ahmetaj, kundërshtoi akuzat në gjykatën e posaçme dhe këmbëngulli për pafajsi. Zoto është duke u gjykuar për korrupsion në aferin e inceneratorit të Elbasanit bashkë me ish-ministrin e mjedisit Lefter Koka dhe ish-deputetin socialist Alqi Blako si dhe zyrtarë të tjerë. Seancën e sejintës avokati i tij Ardian Leka tha se nuk besonte në një gjykim të paanshëm për klientin e tij, për shkak të lakimit të emrit të Zotës nga politika dhe media. Në mbrojtjen e tij avokati u ndali dhe tek heqja mandatit të deputetit Arben Ahmetaj ku prokuroria thotë se Mërtiri dhe Zoto janë lidhje miqësore e hershme e ish-zëvendës kryeministrit. Në rastin e një ish-ministri apo deputeti, duke u hequr imuniteti u bë gjyq politike publik. Fajësia për klientin tim është pallur publikisht, tha ai. Sipas avokatit, prokuroria ende nuk ka sqaruar faktin penal që ka kryer Klodian Zoto, për të cilin sqaron se ka qenë avokati Alptek dhe ka dhënë vetëm konsulencë, por se nuk ka kryer asnjë shkelje. Kompania Estela Gugallias, kjo e fundit partnere Mirel Mërtirit, ka lidhur kontratën me Ministrinë e Mjedisit për inceneratorin e Elbasanit. Po ndërsa avokati mohon për fshirjen e të pandehurit, spak sot nga Mirel Mërtiri dhe Klodian Zoto, ish zëvendës kryeministri ka përfituar 491.000 euro dhe një vilë në Hamallaj, si dhe disa udhëtime luksi në vende të ndryshme të Evropës. Ahmetaj akuzohet nga SPAK për korrupsion pasiv në 6 raste, pastrim parash dhe fshehje pasurie. Pak ditë më parë, kuvendi ndezi dritën jeshile prokurorisë për arrestimin e tij, në një kohë që Ahmetaj, sipas avokatëve, ndodhet në Britaninë e Madhe.